gjatë rrugtimit të Kris në këtë format, ajo ka tregu rreth historisë saj, ka tregu rreth vështirësive që i ka pas gjatë jetës, se si është rritë jetim, është rritë në jetimore, dhe baba i Kris nuk a dasht me pas të bëj kur gjo me të, sa ka spjegu Kria. Por gjatë kësa jove, është organizu një live stream me njonin për jesh banorve, Luanin, i cili është mundu me siel edhe produksionin në atë bised, ku ka thonë gjanat ndryshme, po publikisht po juftojmë edhe ty Luan, edhe babajnë e Kris, zotin Vladimir, qëse ka me diçka pa u thonë, atëherë e keni të drejtën e krejt botës me ardhë, Luani e din ku është First Channel, e din ku është studio, mundi me ardhë edhe me bisedu këto, mundemi me pas edhe një përballje me Krin, edhe të zbuluat ma në fund e vërteta, sepse këto të gjithë po i tregojnë verzionet e veta, po ka ardhë kua që me u përballë. Kështu që, qëse keni diçka me shtu, mundeni me ardhë këto në studio, që mu përballë në primin që vjen, ose ku me ditë kur. Ante, ki diçka me shtu? Sa i përket live streamit i cili me është dërgu në me qindra herë në rrjetet e mia sociale, të cilin e ka realizu Luani me zotin Vladimir Gorasi, i cili vërtet disa herë ka tentu me fol me neve, po miraj nuk ka dhanë kur asnjëherë një përgjigje konkrete, është ftu disa herë prej anës tonë që e të vi këtu, edhe të na e tregoj të vërtetën e vetë. Është vështirë me fol për një prind të natyrës e ti, sepse jo të gjithë prindrit fatkeqësisht janë prind të mirë, fatkeqësisht me thanë. Një baba që e ka lënë vajzën e vetë në jetimore, dhe jo vetëm vajzën e vetë, po edhe 4 fëmijë të tjerë, 5 fëmijë të Vladimir Gorasit, gjinden në përjetimore të ndryshme të Shqipërisë, ka merë guzimin me folë për një vajzë e cila tashmë është rritën edhe nuk është minore, nuk ka nevoj kërkush mi mësu kur gja, ja, e din se çka bon me jetën e vetë. Me gjithat, tendenca e Luanit që me tregu një të vërtet të cilën me nënaj që mundet me tregu, është shkelje kontratës, është shkelje kontratës, sepse Luani nuk ka pse të merret me prindrit e Kris, përveç nëse se ka qëllimin që me e degradu Krin. Nëse qëllimi Luanit është që me e degradu Krin, ose cilin do prej kandidatëve këtu mrena, atë punë ka mujtë mi bo edhe mrena, kur ka qenë. Për mes një live streamin TikTok, a i mundet vetëm me bo një buj me dialet e pa nevojshme. Studiot e First Channel për Luanin, për Dodon, për Inën, për Samedin, për Angelon, për të gjithë ata të cilë kanë qenë në herë pjesë e kësaj shpije, e kajnë derën e hapur, ata e dinë të gjithë. Luani ka mujtë me zgjedhë një mënyrë pak matë bukur që mi e pru zotin Vladimir këtu, edhe me u balafaqu me bije në vetë. Pse ka bo këtë punë, nuk e di si do që tjetë, letë mbetet në ndërgjegjën e se cilit, a zoti Gorasi e ka dirën e hapon, jo një herë, disa herë, nëse ka nevoj në shkojmë, e marrim vetë me automjetin tonë dhe e bim këtu, nuk e kemi frigën prej asë një farë të vërtete, sepse në njonin prej prajmeve, une i kam pa dokumentat me sytë e mi, kështu që zdi që ka me thanë tjetër. Vjen keqë që ri përsëritet kjo histori. Pra thirja është e opër, mundeni me na kontaktu gjatë tonë kohës. Kështu që po lidhemi me shpinë,